Edhe kjo. Po megjithëse mund të kishin mbyllur thjesht atë derën e lavanderisë. Për këtë. A për thjesht për ne që duhet bëjmë gjërat gati. Okej. Shqyqy që po më sjellin se kam gjithë javën që i kërkoj gjërat e mia. A për full çanta? Nice. Çanta për full për çantë, para mëna. Gjene mare, zës. Kjo Ramazin s'ko për lamin. Hajde! Kala e me t'eshtë të usinu e zanë. Hajde. Qëri bre, si pjani. Kajde, o, të panë kazajde. O, janë gjerimi të viti 3. Gabia, gjerimi të viti 3. O, duj. Kja kanë anër kanë i sëndëveç. Hajde, da shumë. Kasa. E kanë tori që ka pagu me hija, të mrena. O, duj, ta bre. Qa, qa. O, duj, ta bre. Kjo është skena jeme, dhe me thonë, vëqë të borri. A ti kim loqë? A ta lirojnë? Po loqë, kjo jeni shikus. Shko, a ta labia së shkona? Ja. E kjo më këta kjo. Kjo është me jemë rakonën. Kum, kum, më të tukë. Unë e mos sot, dhe i rinesët. Dhe i prajmë, Allah, dhe. Ta qeni në zërë, këtë në... Dhe deshë, dhe deshë, dhe... Shpun për të për të... Ose deshë, dhe deshë, dhe s'koha, që... Ta që vëmi të klipit... Dillë vë dhatë... Gjithë në bolë që janë nësume e fyshlu, kur njëtë s'ke... Ha, zonja... A të që fyshlejme në? Njëjtë... Që ka që... Me këto po... Du në bërë bërë gojë... A një ka njerë ku Marok... Nihet... Do sëmë që njëtë fyshlima ka njerë... Prima që me ajë kërë kombinohet dhe një farë. Ma pishlime vogën. Ho, pishonin një. Ato e përdojnë për me thirë vetër. Vëllet, vëllet. Mësë piskat, për që ka që mësë pishlo që ka që shumë të jadonë. Wow, vëllet. E. Roj, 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 roj. Na, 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 na. E lujmi, lujmi, o, durte barda, o, durte barda, o, ah, kuku. Qobo. Kom të majhë. Si bëjtë, o, si bëjtë, o, në për ara, o, në për ara, o. Zxate. Hajde. Zxate. O, më si majhë që shtë, po majhë që shtë, se pëshojnë që ashtë. Marimonga, më zve. Lujmi, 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 o, dur të barda. O, dur të barda, o. Si birbulat, o, si birbulat, o, në për ara. O, në për ara, o. Tër, tër. Grez, a pritëm me zame një ujë, që së pritëm? Një ujë, a pritëm me atë ujë? Jo, mëre. Dy, Grez! E lujmi, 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 o, dhurde vada. E lujmi, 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 atë dhe nëna u dhe marë, vaj, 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 atë dhe nëna u dhe marë. Vaj, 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 vaj. U dhe marë, nëna më ka thonë, lotë për faqë që ja këm lënë. Vaj, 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 lotë për faqë që ju këm lënë. Vaj, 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 vaj. E ke marë këtë me veti ashtë, a? A qëtë kështi? Ka e zëmë. Edhe dytë kanë me... Po i kom, me e në mërë, a e të këtani ma të venë. E di që të fej, po së përdu.
Ta i dhane ty një, po e pi gjusën me ty. Po jo, përtej jo, me pi krejt. Jo, të mojnë me pi krejt, të sëmë. Okej. Okej? Po, dhane. Kushe ka shkrejt, zën? Gjeshtu. Të me dhe i ka përten. Me ditë, që shikam kom, spagetti, po përqone. Nare. Vai, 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 dei cu nona ca per ciel. Vai, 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 ca per ciel, ca per ciel te pragu i spis. Tu i filot me qosh qamis. Vai, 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 tu i filot me te qamis. Vai, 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 vai. Se mos e bëj këtë. Që mos ma bëj gojnë. Ju paskaro më energjia, do të dhe. Po, po. Energjia keqe, ku ta kish, të mytë. Hajde, murimi! Hajde! Julie e plumi ver, asa na na. Vai, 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 asa na na, u dai ma. Vai, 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 u dai ma. Ja. Ju lumt. Më strakeni knas. Ave kanë nën shpjos uj. Nën shpjos. Um kalle. Pe hoja. Pe hoja. Nën shpjos. Nën shpjos. Ja E njëraj aktiv plus alkaline water. Numre i dhe. Next. A, va, va. O, bërën sa i mbao t'i je. U kallë më bërën. Ty t'i dëruk t'a në ndëruk kajtë brendik. Ama. Kajtë ashtë be... A vish kush donë, se pas dëshirë. Jo, tha, banon të të një brenda. Jo. Në një brenda. Obligim. Banor, shkoni... Banor, të një brenda. Shkoni rësët. Wow! Nuk është e obligushme, e? Jo, është e obligushme. Jo, si pas dëshires. Mund të hyni nësë. Që atë është e sinë, sa me bo wow, pa ndryshme. Ato që kam bobe. Kam shifë, shka. Uee! Asi në të poj, wa? A, pastrimi e kam një, ha? Ku? Jo, më rëshme. Jo, da. Jeshtë të shizat, mra, da! Fjem në ujë. Uee! Ne tojmë, mas një në e pastrani, herë të është. Falim dhe të të në është. Së papë të sen? Po po përdojnë një asë, po du me një e zonin apo këmërë, se i gjëmo. I me një qikore në e këni bërë. Ona, shko me rë një qikore në e këni bërë. Ba që pas pastrëmi, marëm të pastrëm, allajle. Pastrëm, pastrëm. Që të në mes. Okej. Gjëtë të pastru. Shka jetë atë të pastru. Ti me vëzhisë shini kështu. Ka përdojrë që të mastru linden kështu edhe.
Ani zemër, si po kalan? Mirë, ndëruar te. Apo brenda i sem për i vlojt ma dhe ju. Ma i gore për ndam shumë lukti. Ha? Shumë për ndam lukti. Zemër, se kom kry këtë profesion veç, mu i me të propozu me hongër diçka për lukt. Po e hongëra një asë bumbice, pita pak kofe, po. Po ta zemër e ke mënu pak lukti, bumbice. Halo, pa e qirë qytë bumbice. Zemër, bumbicat ka kërësit mrena, puf. Edhe lukësi për të bënd tash. Kështë. Lejda, të lutem kontrolojë mikrofon. Po se e ka shti mrena! Falim, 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 falim. Po e ka shti mrena mikrofone, e kam lu me jokënë se për bja shia. Më falim. E po këshim, po me nërë. Më fal. Mos me dëmtu. Po, mos me dëmtu. E i ru mikrofone. Normal se e ruj. A të thanë, i lajnë mi dhoja ju. Ha? Po, me qasë sash në tukë. E, ka gëzu, loj, ma dhe di, edhe ka shti në ljuj me bo. Kjerë një poshës është mirë. Ja, e, ka shti me bo në i sen. Një keshmi se me zërë dhe qish. E, ka shti me bo në i ljuj këto. Vesh kjo alo herë të thëtë. Qërë ta shqipë në të cizat, mos mu vrejtë. A mund të ti thirë në dhëmë të rëfimit për mi thoa, për mos më më pengu? Isha lasora, nuk i bjen men qina qëto. Me thamë pas të rëmje dhu. Ja, dhu ma du të shni me... Po që ta është hina 2 minuta se është të vitë lukë, të e. Vala e. Që ta është me hina general, se është pije prapë, hësë më stanin. Po në Leonor dhe e fshim që atje naltë. Qërë në Leonor në deka. A? Se që ndodhe? Po thirin, hajtë e këtu. A ti të këshu që më bërë. Në vëmbër, mërë dhe këllicën. Që u zemë, që se si avdhe me nejtë me ngujë të jarë. Normal që ta nga srina me ty. Hajtë e zemë, apo vjena ja? Hajtë vishë këshiri që apo të tojnë. Hajtë. Kamila, vazhdojni me mua nejtë ash. Ha, që ndodhe? Ha, që ndodhe. Ako ka të pshinë? Nështë ashtë ato të cigare janë të mënu në lëtë. Ato të dhemë ty? Pak. Kusha të full, bre? O burem! Po gjashtë ka, poll.